Mes të tjerash, Plasari pohoi se ka dyshime, por pa fakte se Skënderbeu mund të ketë lindur në Prizren. Argumentet duhen lexuar te Noli. Ai niste se nga e kemi këtë të dhënë. E kemi nga të dhënat legjendare. Noli në pleqëri, pasi shkroi tre veprat jep argumentet dhe kundër marrjes peng. Ai thotë jo, por është bërë me status të vasalitetit. Kur kishte nevojë sulltani, ai Gjoni është detyruar që të çonte të birin në ushtri. Është studim që është në shqip. Kur shkrova unë, ata thanë, Plasari përmbysi historinë. Po çfarë historie përmbysa unë? Unë citova Nolin. Një nga faktet është marrëdhënia e Gjon Kastriotit në Malin e Shenjtë. Të drejtat e Ad Alafatit janë të drejta të një vëllazërie. Këta princa në Ballkan e përdorin si mundësi për t'u strehuar në një situatë ekstreme. Gjoni ka katër djem. Aty mungonte emri i një vëllai, që thuhet se u bë turk, i ati i Hamzait. Pse? Se në një manastir të Malit të Zi, s'mund të blinte të drejtë vëllazërie një mysliman. Ndaj dhe ky është një dokument që Skënderbeu nuk është mysliman. Ai është rritur dhe stërritur katolik. Nga ana tjetër, blerja nga ana e të atit të një pirgu, që është pirgu shqiptar që ishte katolik, dhe më pas iu dhuruan dy tre fshatra manastiri, është marrëdhënie e qartë e dokumentuar, ku Gjergj Kastrioti nuk figuronte i konvertuar. Dokumentat e Llalldarit tregojnë se në një nga vëllezërit e Skënderbeut është varrosur aty, në një manastir. Për mua është edhe varri i Kastriotit tjetër, që ka mundësi të jetë varri i babait të Skënderbeut. Ne nuk kemi lidhje, pra datës së Skënderbeut. Noli dhe të tjerët kanë rënë dakord që viti i tij i lindjes është 1404, 1405. Tani kanë shpikur një datë dhe zonja ambasadore. Data e lindjes në mesjetë mbaheshin në librat e kishës për pagëzime. Këto regjistra nuk ekzistojnë se nuk e dim se ku ka lindur. Unë kam idenë se ka lindur diku në Prizren, por s'kam asnjë fakt. Datën e vdekjes e dim shumë mirë se vdiq një njeri i rëndësishëm për Europën. Kemi një gabim te Barleti që e vdes një vit më parë. Ne kemi korrigjuar nga burimi bizantin. Barleti gabon së reshturi qytetarët venedikas. Viti në Venedika ndërrohet në 1 mars. Për Barletin data e vdekjes është 1467, tha Plasari. Plasari më pas, duke u ndalur te libri i tij Skënderbeu një histori politike, tha se libri është një punë njerëzore, që s'do të arrijë kurrë të shfrytëzojë këto rezultate. Pasi ato janë rezultate të vijnë duke u kompletuar. Shpresoj se do të ketë të tjerë që do të zbulojnë. Unë nuk mendoj se dalin çdo ditë libra të rinj plotësues. Mes të tjerash, Plasari shtoi se emri Ballkan është një vënë nga një studiues gjerman që e cilësoi budalla. Emri Ballkan është i vënë nga një budalla. Gadishulli quhet Gadishulli Ilirik. Gadishulli riprodhohej nga hartat që dilnin nga tekstet e Prometeut. Ai jepte një vargmal që përshkruante Gadishullin Ilirik. Edhe kur filluan hartat e rilindjes evropiane imitonin këto harta. Arbëria ishte një nga ato vende të studiuara. Në mesin e shekullit të 18 në kohën e Turqisë, një studiues gjerman zonjë e pyesin dhe ai thotë se quhet dhe tha Ballkan. Ishte budallallëk i atij momenti. Sot është çështja që mund të na thonë Ballkani dhe Europa. Ai rajon që thonë Ballkan, është Europa juglindore. Është një term i rremë për mu. Kur vjen puna në konceptin shkencor do të them se ky gadishull është Europa juglindore, ka theksuar Plasari.